Në Pogradec vijojn kontrollet e rrepta nga patrulla e policisë në të gjithë territorin dhe ajo që na bëhet me dije është se gjatë fundjavës është bërë gjobitja drejtuesit të një automjeti si dhe shoqëruar për në komisariat, gjithashtu janë gjobitur edhe 9 persona në masën prej 10.000 lekë të rinj. Për shkak se kanë thyer karantinën dhe nuk janë bindur urdhrit të dhënë nga Ministria e Shëndetësisë për të qenë në karantinim pasi prej ditës së shtunë të orës 13:00 edhe deri të hënën në orën 5 të mëngjesit është ndaluar lëvizja e këmbësorëve apo edhe automjeteve. Por duket se jo të gjithë i binden urdhrit dhe janë kapur nga patrulla e policisë duke vendosur edhe gjoba. Qytetarët si të hënë kanë filluar me lëvizje duke shëtitur në trotuaret në bregun e Lishenit, por nuk munguan edhe nga ta qytetarët të cilët qëndronin të ullur në për stolat e lulishtes. Duke mos e ditur rende se dalja në park dhe ullja në stola kushton 20.000 lekë të rinj. E gjithë kjo nismë dhe kontroll nga patrulla e policisë është për shkak se dalit do të jenë brenda fashës orare, por gjithmonë me një autorizim vetëm për të kryer punët personale dhe përsëri të rikthehen në shtëpi dhe jo të shëtisin e të shijojnë rrezet e diellit, pasi ende vijon rreziku nga virusi COVID-19.